Do të ndjekim tani në një deklaratë të lajmë kryetarin e Partisë Demokratike, Sali Berisha. Nga skrapi partisë u lëshuan 36 urdhër arresti, nga të cilët 8 persona prej kosh ishin në burg të arrestuar për vepra tjera penale, kurse 11 persona u arrestuan basi ishin të lirë, ndërsa 17 të tjerë u njoftuan për të larguar në drejtim të paditur. Shtoj këtu se në këtë metamorfozën e fundit në cilën dolen të implikuar gjyqtarë në Elbasan, shefa krimesh në Durrës, zëvendës drejtor Burgjesh, personazhi më i lakuar në dosje për të gjitha veprat e zeza është Taulant Balla me 3 emra, por komunikimet e tij kriminale u fshehen nga Altin Dumani dhe famozi Alfred Shehu, prokurori kriminel, bashkëpunëtor i Mehmet Greces, Taulant Ballës dhe bandave tjera të Elbasanit, që me datën 26 prill, me datën fali 21 prill të vitit 2021, do mashtronte publikun shqiptar duke deklaruar si kriminel se në makinën e Mehmet Greces, trafikantit të dënuar në Britaninë e Madhe 7 vite për gjysmë kuintali kokainë, nuk kishte materiale elektorale, nërkohë kur ajo ishte plot me materiale të tilla. Si përmbledhje, gjatë 3 muajve të fundit, nga 112 mandate arrestit të lëshuar nga skrapi i Dumanit, 15 janë lëshuar për personat burgosur prej kosh për vepra penale, kurse 97 mandate arresti janë lëshuar për persona që kanë qenë të lirë. Nga 97 mandate arresti për persona të lirë, janë ekzekutuar gjithsejt 19 mandate apo vetëm 20% e tyre dhe janë larguar në drejtim të paditur 78 persona apo 80% për vakanca të përkohshme jashtë apo brenda vendit. Rikujtoj këtu se në raste të ngjashme, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka lëshuar në një rast 53 mandate arresti dhe ka arrestuar 47 prej tyre, pra ka arrestuar 88.7% të kriminelve për cilët u lëshuan mandatet. Partia Demokratike denon me forcën më të madhe lojën kriminale të Altin Dumanit dhe skapit të partisë me kalp mandate. Partia Demokratike deklaron se kjo gjendje katastrofale, kjo lojë kriminale me kalp mandate e Dumanit dhe organizatës tij kriminale, është dëshmi e pazareve prej qindra mira dhe miliona eurosh për çdo mandat arrest që kriminelt paguajnë skapistët dhe Dumanin që ata të njoftohen dhe të largohen para firmosjes mandat arrestit të tyre. Kjo lojë me krimin përbën rrezik madhor për sigurinë e vendit dhe është lojë me jetën, veprimtarinë dhe pronën e çdo shqiptari. Kjo lojë kriminale është zbatim i platformës rrezikshme të Edirëm sipas të cilës banditët i han kokën njëri tjetrit dhe Edirama ti menaxhoj ata ti përdor për qëllimet e ti politike dhe elektorale. Partia Demokratike shpall para shqiptarëve platformën e saj për zero tolerancë ndaj krimit dhe kriminalëve kudo që janë ata, zero tolerancë ndaj kalp mandateve dhe dumanëve kriminalëve të tjerë që bashkëpunojnë me krimin. Faleminderit. O sot o kurrë.